A kishit mujtë shkurt me na tregu për rastin, ju jeni djali i axhës të ndjerit. Qysh e keni prit, qysh ka qenë, a dini ndonjë informacion? Informacion momentalisht nuk kemi kurrfarë, na ka trondit se mbramë vonë, mas 12 e kemi dëgju këtë rast, as që kemi prit, nuk ka pos asnjë dyshim te ky që mundet me ndodhë kjo, se ka qenë i afërm me të gjithë, ka qenë person i meritu, i, i, gjatë luftës, ka qenë ushtar i mrekullueshëm, në polici u kon i mrekullueshëm, ka qenë edhe njësi speciale në Mitrovicë ka nejtë me muj të tërë. Këtu ka qenë shembull, nuk kam fjalë, nuk di çka tham për ta, pse erdh deri tek. Duke u bazu në këtë rast, sigurisht që çdokush nuk është i sigurt për shkak se nuk e din ka vjen qysh po për këtë rast. Ka qenë i martu, fëmijë nuk ka pas, kështu që u kon tu bashkëjetu me gruan, banesën ka qenë tjetër diçka çka muj me thonë për te. Veç e di që me ka piku shumë, si rast tepër i randë.